Në këtë takim me presidentin e Republikës, u diskutua gjërësisht për krizën madhore që mafja e Edi Rams me përpjekjet e shpërftyruara për të kapur të gjithë sistemin e drejtësisë krijoi edhe në organin që me ligj është garant i kushtetutës së Shqipërisë. Tani është një moment kyç dhe vendimtar për çdo qytetar shqiptar. Por duhet theksoj këtu se ju mediat ke një rol jashtëzakonisht transishëm. Ke një rol transishëm sepse me të drejtë ju keni lakuar më shumë se çdo gjë tjetër gjatë këtyre 4 viteve. Keni lakuar të paktën 20 herë më shumë reformën në drejtësi se sa integrimin në bashkimin europian. Është në detyrimin tuaj të thoni të vërtetën shqiptarëve se si kjo reformë po sjell në mënyrë të lemeritshme kapjen e saj nga mafja e narkoshtetit shqiptar. Cili do që ka dyshimin më të vogël, i rikujtoj se KLP-ja sotme kryesohet nga një individ kunati i radar ngrikullës, kunati i ngrikullës radarve, i cili është aty në kundërshtim me kushtetutën, sepse ajo kërkon që të jetë magistrat. Po jo kunat. Dhe është aty vetëm për të shërbyrë si sklave Edi Rams. Cili do që mund të dyshoj në këtë që them, i them të i bëj vetëm një pyetje, shqiptar dhe të huaj, a mund të na thoni në 320 gjykatës, cili gjykatës, në historinë 25-30 vjeçare të këti vendi, ka shkel në mbledhjet partijake, në mbledhjet e Partisë Socialiste apo Partisë Demokratike, ai është vetëm një, mafiozi Ardian Dvorani, në mbledhjet e Partisë Socialiste. Ky gjykatës militant është bllokue reforma dy vite me radhë për të ta dhënë shqiptarët. Është bllokuar integrimi dy vite me radhë, se kush nuk voton një vend që s'ka gjykat të lartë dhe gjykat kushtetuese. Kjo është bazë me zero shtet ligjor. Ata që i vranë këti vendi, gjykatën që e shkatruan gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë, ata e lanë vendin pa shtet ligjor. Dhe ky është Edi Rama. Dhe ky është Edi Rama. Pra, e mbajtën peng për dy vite me radhë gjersa nxorën Dvoranin në krye. Është kjo kapje apo s'është kjo kapje? Vazhdojmë tani me tutje. A ka fyrje më të madhe për një popull, për një vend? Dhe çfarë reforme është kjo? Kur kushtetuta e Shqipërisë përcakton në mënyrë taksative se çdo kandidatur për çdo vend për gjykatë kushtetuese, për antar gjykate, do të mbushet me duke patur tre kandidatura duke dhënë pra mundësi zgjedhje qoftë ligjvendësit, qoftë presidentit të Republikës. Çfarë bën kapo mafia që shndron kedin
në një shpel të vërtet mafje. Bjen sjell në vend të 3 në vend të 12 kandidaturave sjell 4 kandidatura dhe këta i ndan 3 nga 3 duke i përsëritur 3 herë në lista. Nuk ka shkelje dhe përqeshje më të rëndë. Po pse kjo? A e dini ju që atë janë paraqitur me 10 kandidat dhe janë zhdukur që të gjithë. Unë e kuptoj që ky organ ka tagrin e verifikimeve, po patju një transparencë, patju një transparencë, dini ju të më thoni se me që mekanizëm u skomtu e këtë. Mekanizmi ishte vetëm një, mekanizmi ishte vetëm një. Të më skleverve, të cilët mund nga bindëm ne. A ju kujtohet ju kur kjo shumic, këto që i ka votue për gjykatë kushtetuese, i përçmoj dhe i hodhin lanë, këto tha nuk kanë, nuk shëbena, të parat që i sulmoj ishin këto. Këto tha nuk kanë magistrate, nuk kanë njën pjanë të tila, nuk janë të atila. Pra, gjersa arritën të gjejnë, ose të marrin firma, për sklever i skontoj të gjithë të tjerë. I thano njëherë medjave, u thano njëherë shqiptarve, se unë skontova filanën apo fistekun, këte apo të zonjë, për këto apo ato kritere, ndodhë vetingu, kam vërejtët e mija, por nuk them që, përveç asaj gjaut shtrigave, nuk them që në veting, nuk dalin gjerat, në veting dalin gjerat, e shkelin si të shkelen me 100 milion shine dvoranit. Ajo është përgjegjësi e tyre. Kurse këta nuk nxorën asnjë shkak, hoqën të gjithë kandidaturat dhe lanë vetëm 4 kandidatura në vend të 12-ve. Pra, çfarë bën tjetër? Është një skenar i turpshëm, i pa imagjinueshëm. Tani ligjvendësi në krye të radhës fragmentoi emërtesën e gjykatës kushtetuese. 3 i dha Presidenti i Republikës, 3 i dha Parlamentit, 3 i dha gjykatës lartë. 3-3. Fragmentimi, se unë i kam dëgjuar shpesh edhe gazetarë, shiko, është në tagrin e Presidenti i Republikës. Temrojnë cilin do që ai don me kusht që të plotësoj kriteret kushtetuese. Me kusht që të plotësoj dhe mund të thoni ju se ai emron dhe e kap gjykatën. Jo, me 3 nuk kapet gjykata. Pikrisht fragmentimi në 3-3-3 është garancia për mos kapjen e gjykatës. Kam qenë unë, dje ke që e them këtu, njeriu që kam propozuar këtë skem, sepse është shumë me pavaru një gjykat me një emërtesë të tillë se sa një gjykat ku që të gjithë i emëronte Presidenti i Republikës apo i emëronte tazam Parlamenti. Ndaj dhe pavarësia e gjykatës nuk garantohet ndryshe përveç se respektimit të kritereve dhe kriteri themelor, 3 ka njëri, 3 tjetri, 3 tjetri, dhe këto nuk mund t'i diktoj njëri tjetri. Dhe kriteri dytë, për zgjedhja, nga mbi bazë dhe kriterive kushtetuese të caktuara për kandidatin. Këtu, shkel kriteret kushtetuese, nuk sjell 12 kandidatura për zgjedhje, këtu, tani, o burra t'i marrin Presidentit Republikës kandidaturën. Një minutë. Kam dëgjuar në media, por nofta edhe nga padia, të cilë thonë se e shohin këte se Presidenti i Republikës kërkon të kap gjykatën se është vetë në gjykim. Lexoni pak të dashur gazetar Venecia. Komisioni Venecias në opinionin e tij të fundit shpreh të kundërtën e kësaj. Thot se parlamenti, duke pas vu presidentin në hetim, do bëj gjithçka që të kap gjykatën për të realizuar qëllimin e tij. Pra,
Ajo që po ndodh është pikrisht ai shqetësim që kishte Komisioni i Venecias për gjykatën kushtetuese. Majoranca po bën çdo gjë për të kap gjykatën kushtetuese. Presidenti po bën gjithçka për të mbrojtur pavarësinë e saj, kushtetutshmërinë e saj. Kjo është e vërteta. Vazhdojmë tej problemin. Unë i kam lexuar dhe i kam ndjekë gjitha prononcimet. Por çfarë kam parë? Kam parë një nyansë të verbër. Nuk mund të citosh ti renditjen kur e ke shkelmuar me të dy kamë dhe me pacipsinë më të madhe, kur servir 4 kandidat për 12 kandidat, 4 kandidatura për 12 kandidatura. Këtë e bën vetëm njëri që shkruan kushtetutën në shpellat e mafjes. Kushtetuta nuk e lejon atë të veprojnë këtë mënyrë. Ai është i detyruar t'i thot presidentit, t'i thot ligjvendësit, nuk kam kandidatura dhe do shty procesin, sepse unë kushtetutën nuk e shkel. Pa e shkel kushtetutën, rëzon çdo kandidaturë për të mbetur vetëm kandidaturat e Edi Rams, kandidaturat që ai ka marrë firma diku si mafje. Vazhdojmë tutje. Ka një radhë të përcaktuar me kushtetut. Presidenti i Republikës është i detyruar që pasi emëron të parin, të pres emërimin nga para të dytë nga parlamenti. Po pse është bërë kjo, thoni ju? A, kjo është bërë pikrisht për balancat. Kjo është bërë pikrisht për balancat. Për të mos mundur një institucion me dy emrime të prish balancin. Dhe presidenti i Republikës emroi të parin. Tani i kërkonin presidentit të emroi të dytin. Ky krye mafios që ka shtrua kedi në një shpel mafje, ky merë dhe lviz me dokumenta që i dërgon, në kohë të ndryshme presidentit dhe parlamentit, dhe bën gjithçka që afatet të skadojnë, dhe ajo që dojnë ata, zonja që e kam thënë dhe njëherë, tani më duhet të them, më vjen keq, po s'mund mos e them, e betuara në lan, dhe do më falje, një gjë do të them këtu, unë kam qenë president i vendit. Betimi është betim. Një akt për atë që ka moral, që ka integritet, është akti më solem. I betuar kur kanë sulmuar këtë zyrë, kam qenuar 3 ditë pa lëviz prej saj në kryet detyrësime. Isha i betuar. Por du të tregoj një rast tjetër unë ju. Prezidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama, gjatë betimit, gaboj në përsëritjen e frazës. Çfarë ndodhi, thoni ju? U detyrua të baj betimin për së dytin shpinë e bardhë me Chief Justice dhe njëherë, me kryetarin e gjykatës. Nuk është një akt lanë e betimi. Akt lanë është për këta që shtetin e kanë narkoshtet, për këta që s'kanë asë një parim, për këta që integriteti vlen zero. Betimi është një akt solem që të detyron ty ta kesh kushdo që e bën. E bën mjeku, e detyron atë të shërbej të smurit gjenë pik në fundit mundësive ti. E bën zyrtarit të prezidentit të flamuri. E detyron atë të qëndroj besnik gjërë në fund, e bën ushtaraku para flamurit, e tjerë me radhë. Por në lanë betim, bëjnë vetëm horat e narkoshtetit dhe askush tjetër. Tani, pra, pasi dështoj me këte, bëri lojra të pista me fletoren zyrtare, përdhosi dhe webin e asaj që ishte dikur gjykatë e lartë që tani s'është më dhe me radhë. Por, do t'i thoni shqiptarve, çfarë po bën ky individ
me kedin. A e dini ju që kushtetutë e vendit, ligjet nën kushtetuese, ligjë i drejtësisë, e detyrojnë kedin, e detyrojnë avokatin e shtetit të monitorojnë çdo aktivitet të kedit. Çdo aktivitet të kedit. Tani, si ti bëjmë fshehtas tani, se po ti bëjmë haptas dhirmtarit nga kedi, dalim në dritë lakurisht si që janë, faqezi si ata nuk ka toka. Dhe mblidhen, kedi, dhe me një vendim 4-3, vendosin si që është ligji, që s'mund kishtë asë një vendim. Ligji, kushtetuta zbatohet automatikisht, nuk ka nevoj të mneret vendim, s'mund marrish vendim ti për atë që ka caktuar kushtetuta. Është zero vendimi. Mblidhen pastaj, masi inspektorët e avokatit, po shifin aty horleqës si në shpel në mafjes nga ky faqeziu, kjo është një hajdut me 100 milion në shpin, dhe me apartamentet nga telekomi, atëherë bën 3 vota dhe vendosin që në atë dhomën e këshillit, në dhomën e mafjes, ku do të diskutojnë, avokati përjashtohet. Pra, unë mendoj se Presidenti i Republikës me një përpjekje të jashtëzakonshme po mbron kushtetutën, kushtetutshmërinë dhe reformën që faktikisht është e falimentuar gjithë tani me kapjen e kedit, KLP-s dhe përpjekje për gjykatë kushtetuese, reforma ka përfunduar e tëra e kapur nga mafja e Edi Ramës. Ndaj dhe unë i shpreha solidaritetin tim, por rëndësit ma dhe ka që shqiptarë të adinë se janë disa momente kritike. Këta kujtojnë se i kalojnë kështu. Marë në i deklaratë suporti, po problemi është ky, mërë një qëtëmi, se asin nga këto veprime nuk përtype të kata që marrin vendim për të hapë drite një shile Shqipërisë. Asë një veprim si kë nuk mund përtypet nga Bundestagu. Asë një veprim si kë nuk përtypet nga gjysme vendëve. E pat ju tani, nga 28 vendë, vetëm 7 vendë kërkuar. Vetëm 7 vendë kanë kërkuar hapjen e negociatave me Shqipërinë. Vetëm 7 tani, e? Dhe kur të ndëgjojnë këto, absolutisht edhe këto 7-a do turprohen me kërkesën që kanë bërë. Kur në gjojnë se që po ndodhë. Ndaj dhe është koha që shqiptarët të nërgjegjësohen se në këtë blokim të gjithë shkajës për interesa politike të kreut të meduzës Edvin Kristaq mafia, po paguën një çmim çdo fëmi, çdo burë, çdo grue, çdo i ri i këti vendi. Zotëri Berisha, Zotëri Rama ka thënë se është gjetur edhe mbështetja nga partnerë strategjik përsa i përket vetimit tek noteria. E para, lutem një koment për këtë dhe e dyta, çfarë ju tha Zotëri President përsa i përket mundësis për shpërndarin e parlamentit? Tani, për të parën do të përgjigjem unë, nuk e di atë kuj, aju kujtohet ju, në parlament Zotëri Rama në një nga seancat unë ngrit dhe si kokorosh, doli nga seanca, u këthyë pas tazam një ore, dhe isha thënë telefonat me këshiltarën e sigurisë kombëtare, John Bolton. Fjale e dytë që tha, nxori haletë Linda Rams në parlament, më falni po e bërë ajë, dhe se unë s'punë thëmë, po njëri që mbanë, fjallën halen goj në shumë se gjdo shqiptar tjetër,
ai nxori halet e lindës në parlament dhe unë nuk mund të komentoj deklaratat e një skizoidi që kthehet pas një bisede me këshilltarin e sigurisë kombëtare të vendit më të fuqishëm të botës dhe e shfrytëzon atë për revansh personal dhe shkon gjë në marrëzinë e paftyrësinë sa të përmend para shqiptarëve edhe haletet shoqes në parlament. Tani, a mund të komentoj unë atë, më thuaj ti mua? Kjo s'komentohet sot ai jam. Por... Se kështu thosht ai. Se ai e lidhi atë, edhe Bolton bisedën e lidhi me ato që do thoshte mrapa. Ndaj dhe kjo kushtetuta e Shqipërisë është kushtetuta e shqiptarëve. Dhe kjo kushtetut do zbatohet ka një institucion që po bën gjithçka për ta zbatuar atë. Dhe unë mendoj se janë përpjekjet jetike për atë institucion. Zotë Perisa, do t'i këllu të mërëndet një të atë dhevëzine dekretit të shpërshpërndar parlamentin. Urdo? Keni komunikuar me Zotin Meta për mundësine e shpërndarit jo, parlamentin? Jo, nuk kam diskutuar. Absolutisht do t'a kisha shpërndak këj parlament në vlerësimin tim nuk mund të mlidhej kur në shtatorin që shkoj pa shpall gjendje të jashtëzakonshme, sepse parlamenti është në thyrje flagrante të kushtetutës. Këta narkotrafikant nuk mund të hynin dhe të servireshin shqiptarve si parlament dhe një kohë kur parlamentin kushtetute e ka caktuar 120 deputet. Kështu që unë, së mund të them sikur të kisha qenë, se nuk shumë lejohet mund të them sikur të kisha qenë, por ai parlament për mua e meritonte mbylljen e goshtimin e dyrve që në shtator që shkoi. A ti Berisha do të kishit bërë dhe ju të njëjtë sjellje si Meta? Nga Zoti Basha. Urdhoni? Aksioni opozitës drejtuar nga Zoti Basha, si personi. Tani un po flas këtu për një çështje shumë tjetër. A më thonë apo kur të jam në një rast tjetër për opozitën, më jam i hapur të flas. Zoti Berisha, mendoni dhe jeni të qëndrimi se do të kishit bërë dhe ju të njëjtë veprime si Zoti Meta dhe qoftë edhe për sjelljen e ashpër ndaj ndërkombëtarëve disa prej tyre. Në fakt, unë, përsa i përket emrimeve, absolutisht s'kisha pranuar kur 3/12. Unë, këte nuk e bëja. 4/12, më fani. Nuk e bëja. 4/12 nuk e bëja. Sepse kushtetuta detyron të sjell 12. E sjell që edhe ti si qytetar, edhe presidenti si institucion dhe deputetë çdo njëri tjetër të kenë mundësinë e zgjedhjes. Por kjo është që do zgjedhësh vetëm këto që i besojnë Edi Rama apo ka marrë firmën Edi Rama apo çka bën Edi Rama me to, ajo është punë e tyre, nuk më duhet. Dhe kjo është një shkelje shumë e rëndë. Zoti Berisha, kur thuhet që duhet zgjidhet mes tre të parëve, si duhet zgjedhur Edi Rama? Na sqaruar këtë çështje që ju thoni që Zoti Meta ka të drejtë. E para, tre të parat ato zgjodhen me nga një. Zgjodh, a e dini ju ty? Edhe Toska është zgjedhur me një, është votuar me një. Shkoni merrni votimet atje. Nuk janë votuar as me dy. Janë votuar se cila prej tyre, pra faktikisht procedura është nul e në vojtë. Procedura e zgjedhjes tyre në mënyrë absolute në një shtet ku funksionon shteti ligjor është e paqenë. Atëherë në këtë kontekst, por presidenti ka, duhet të jemi sinqert, ka një presion. Presioni i presidentit është si thosh e shtyn atë që të bëj veprimet që ta plotësojnë sa më parë gjykatën kushtetuese. E përzgjedhura e presidentit është jashtë çdo diskutimi e prore në të gjithë parametrat krahasuar me ato të tjerat. Merrni parametrat, është magjistrate me eksperiencë vendimarrëse në gjykata
disa vjeçare me një hetim 2 vjeçar nga vetingu dhe 0 rezultate në gjetje, kështu që prezidenti zgjodhi aty kandidatën më të përshtatshme. Zoti Brisha, po rështohet Zoti Meta më shumë në kraun e opozitës dhe jo si president mbi palët me këtë aksion të fundit? Jo, opozita nuk ka asnjë kandidaturë të vetë në gjykatë kushtetuese. Çka mund të kishte? Mund të kishte, pse mund të kishte? Sepse normalisht në atë frym që ka kushtetuta, duhet ishin grupet parlamentare që do zgjidhnin kandidatët. Dhe Tazam i ka 3 parlamenti, atër detyrimisht mbi bazën e listave njëri i jepet të drejtë të zgjedh njëri grupi të zgjedh tjetrën midis listave, kriterëve flas, dhe një ta zgjedhin bashkërisht. Ky është morali dhe në ligj, fryme e ligjit kjo është. Por ata nuk njohin ligja asgjë, ata njohin vetëm kapjen. Edhe unë ju falënderoj.